Deri kur do të jenë të mbyllur kufit me Shqipërinë, Greqia zbulon datën. Greqia ka shënuar 3 viktima nga COVID-19 në 24 orë të fundit si dhe 17 raste të reja. Tashmë, numri total shkon në 108 viktima dhe 2224 të prekur teksa numri viktimave për dit është rritur ndërsa i të infektuarve shtulur. Greqia ka vendosur të shtyja fatin për hapje në kufive toksor dhe detar me Shqiprin, Italin dhe Macedoninë e Veriut. Autoritetet atje kanë njoftuar se deri në datën 15 maj, asnjë shtetas automjet, avion apo jaht nuk do të mund të hyjë brenda territorit të Greqisë.